Prej edukatës është pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të marrësh ornak dhe model pejgamberin alaihi salatu wasalam. Nuk ndalna në argumente për shkak se kohës. Se për secilën ka argumente, ka ajete dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ornak dhe model më të mirë ne e kena Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam në trimni, në butësi, në bujari, në në shpejtësi, në çështjen e familjes, në shëtitje, në ecje, në tregti, në çdo send e kena Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi i Allahut është kon urnak model, nëntë gra, apo plot fëmijë. Tregtar po, ka bo tregti në Sham. Trim, ka kon azgan, i pari ka hi n'front. U plagos, u ka plagos në kokë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U sulmu, u sulmu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është dini za jashtë Medinës. I pari thot, kur kena dal sahabët thot kena pa pejgamberin e Allahut duke u kthy shpatën n'qaf, shpatën n'qaf duke u kthy. Do të para nesh ka dal, s'u ka tut hiç. Aq trim që e kanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do thot, e ke ornak model në çdo sen. Në bujari, mos vet. Në adhurim, mos vet. Në çdo sen e ke ornak dhe model veshje Rasulullah sallallahu alaihi.